Gjykata përkrime të rënda dënoi me burgim të përjetshëm Fatjon Karmeshtnën, i cili në prill të 2016 se vra Suela Sulën. Më herët 35 vjeçari ka pranuar autorsinë e krimit, duke pohuar se vrasja Sulës u bë me urdhër të bashkëshortit të saj Sadedin Sula. Edhe ky i fundit në qershor të 2018 u dënua nga gjykata me burgim të përjetshëm. Ngjarja ndodhi në fshatin Bushat të Shkodrës, në mobilerinë e çiftit Sula. Fatjon Karmeshtna ishte punonjës në biznes dhe i pranoi të kryej vrasjen pasi pronari i tij dyshonte se shoqja e tradhtonte.